Tregu imobiliar vion të përballet me vështirësi, shitjet mbeten minimale nëse krahasohen me bumin e periudhës para pandemisë. Eksperti në tregun imobiliar Lefter Sila tregon se aktualisht shitjet janë të pakta dhe kërkojnë më së shumti në zonat periferike. Qytetarët janë të detyruar që të blejnë më shtrenjtë një banesë të ndërtuar pas vitit 2015 për disa arsye. Shitjet të apartamenteve ose të pronave të ndryshme sigurisht që ka, po jo me atë ritëm të ndjeshëm edhe të madh siç ishte të themi para një viti ose para 2 vitesh ose para 3 vitesh, kur filluan ndërtimet e reja mbas vitit 2015. Vëm re që në çdo zonë të Tiranës ka lëvizje, që nga zonat e Yzberishit, të themi ke Astiri, ke Blok, po sigurisht me ritme më të ngadalta. Zona e qëndrës mbetet më e shtrenjta, ndërsa çmimet kanë një diferencë të konsiderueshme, nëse krahasojmë ndërtimet sipas viteve. Blerja nëpërmjet huave bankare vijon që të mbetet mënyra kryesore për blerjen e një banese në Shqipëri. Për pallatet para vitit 2015 kanë qenë 400-500 euro metri katror, kurse në këtë moment për pallatet e reja që kanë filluar shkojnë 600-700-800 euro për metri katror. Në unazën e vogël nga 1000 euro metri katror tani shkojnë në 1200-1300, në qendër nga 1300 shkojnë tani 1800 edhe 2000 euro metri katror. Kurse ke televizioni dhe ke bloku, nga 2.000-2.500, tani shkojnë edhe 3.000-3.300 euro për metrë katror. Vështirësit financiare për shkak të pandemis, po shtojnë edhe ambientet bosh të bizneseve. Në kryeqytet, shumë biznese kërkojnë ambiente më të vogla, duke liruar ato të mëdhat, pasi nuk po përballojnë dot qërat. Tashmë gjejmë ambiente biznesi që janë bosh, që rijepen me qëra, ose që shiten, kur më përpara këto ishin minimale. Nësa më përpara kërkesa ishte e madhe dhe oferta e vogël, tani është e kundërta. Oferta është e madhe dhe kërkesa është e vogël. Agjentët imobiliar nuk presin ulje të çmimeve në muajt në vijim, pavarësisht ndërtimeve të shumta që po bëhen në kryeqytet.